Jemi këtu në festivalin Qelsi Muzikor 2009 për natën e muzikës moderne. Dhe çmimi i dytë ka shku për Njomza Kallabën dhe jemi këtu për kresht me të. Njomza, folna diçka pak ma shumë për këngën. Kënga është një këngë ritmike e punuar nga tekstshkruesja Vale Aida Baroku. Tekste, muzika ka Armand Reçbagiçi, orkestrimi Florent Boshnjaku, është një këngë mirë e cila u punu enkas për këtë festival. Jam shumë e kënaqur megjithëse kam prit vendin e dytë, po juria ka zgjedhur ashtu. Ju falenderoj shumë dhe ju dua shumë Zico TV. Ndiqeni se është një televizion shumë i mirë. Njoms thotë që çmimi u koni papritëm, po çish ndive kur e mora. Derisa u shpërndajshin çmimet, unë nuk di prit shap. Zdi, me vërtet, ashtu të prisha dhe se kom prit me tregu shumë drejta. Më pa që kena i të vetë në ullën atje me një vend. Ashtu isha dhe prisha, më vike mirë që kesh kjo shumë këngëtarë tri, edhe është shumë mirë që një mbështetje i për të këngëtarëve tri që sa po fillojnë këtë karierë. Me gjithë unë kom fillu para 5 vite, kom pas një klip, mas një kom pauzu, edhe tash kom fillu prapjo në prak të albumit, kom këngë të përfundume, edhe tash do të presin të reja nga onë, klip shumë shpejt, albumin duar të shikuzve publikut. Cilët ndoshta dhe do t'a pëlqejnë, aty nuk e di. A mendon që pjesëmarrja në këtë festival ka dhënë një bum rikthimit tonë në skenë pas 5 viteve? Besoj, megjithëse nuk di, ndoshta edhe i pëlqej këngën, po një artisti i vjen një punë shumë e madhe që më qen non stop në skenë, nuk është ky festival shumë mirë, po duhet më pas non stop hap me tregun, hap me muzikën, hap me klipin, çdo gjë janë rreth ka shumë punë, po besoj që do t'ja dalë banë, si gjithmonë. Ok, Njomza, zaturoj edhe njërë për çmimin, faleminderit shumë që gjete kohë për neve. Faleminderit edhe juve, edhe ju dua shumë. Jemi këtu edhe me njërën ndër konkurentet për natën e muzikës moderne të Qelsit Muzikor 2009, e cila edhe fitoj çmimin e publikut. Gresa Biluli, Gres, s'pari shumë bukur po dukesh. Faleminderit shumë edhe ti. Faleminderit. Folna diçka pak më shumë për këngën, kush e ka bërë tekstin, muzikën? Konga titullohet Uji Mineral, e ka kompozu Florent Boshnjaku dhe tekstin Aida Baroku. Pse bash Uji Mineral, ka ardhë kjo ide? Po, s'po di, unë kom kërku diçka që verës ma shumë përdoret, kështu që kur gjo ma shumë se Uji Mineral nuk ish pas efekt. E vërtet, Gresë e mora edhe çmimin e publikot, qëfar ndjeve në atë moment? Me të vërtet se kom prit, se kish pas këngë shumë të mira, këngëtarë shumë të mirë, si tri ashtu edhe pak më të njoftun. Normalisht që merë shumë mirë, sepse çmimi i publikut e thashë edhe më herët që është çmim që dëshiron çdo këngëtar, kështu që unë jam shumë e lumtur. Faleminderit. Ok, Gresa, të falenderojmë edhe ty shumë që ke gjetë kohë për neve. Sukses edhe më të tjashtë. Faleminderit. Jo, juve, unë do të jam gjithëherë e gatshme për Zico TV. Jemi këtu edhe me Arbresha Ajdorin, e cila fitoi çmimin për paraqitjen më të mirë skenike. Arbresh, a e prite këtë çmim më spari po të pyes? Me thonë drejtën, kisha punu, mirë po kish prezantime shumë të mira dhe shumë denja, me thonë drejtën. Kisha qef me fitu këtë çmim, se kisha punu gjatë për këtë çmim. Nështa nuk ju kish dit asaj pune heq, mirë po e pash që kisha bu mund. Ja ka vlejt. Edhe ja ka vlejt, e thashe dhe ma herët si ja ka vlejt me botën që atë sen se une e posh, kure posh qëtë letrë që pëthët Zico, edhe pëthët parat që tja ma e mirë skenike, kjo do me thonë shumë, do me thonë shumë. Folna pak edhe për kongën, ku shë ka bo kongën me cilën ke marë pjetë? Atëre, konga është punu vetëm për festivalin Zico, Qelsi Muzikor, është punu prej Big Bang Arbrit, një kompozitorit cilim kanë dimu shumë, mundu me më kuptu shumë, edhe kemi bo një bashkëpunim shumë të mirë. Për ndryshe i incizimin e kompote Dardan Belego, Trakla, një trio shumë e mirë, për me mdimu manej me marë që të shmim, u konë një regji e Arbrit, Arbr Hajdarit, Lotem, i cilje ka bo mënyrën matë trend në shtatë mundun, veç për me ari që aty ku ne e deshëm e mri, edhe normalisht grupit cili ka valzu për mu, Shqiproni me koreografin e ti që ju konë shumë të mirë. Falemderojmë edhe Arbrin edhe Shqipronin që në mundu kaqë shumë. Thash, me thonë drejtën edhe dyherë dënim ku marë për qëtë kongë, kështu që më ka dalë shumë, po ja ka vlejtë. Ja ka vlejtë. Oke, okay, Arbresh, falemderit shumë që ke gjithë ko për neve. Falemderit edhe ty e donë shumë, Zikos. Fituesit e qmimit Zico TV, Besar Talimi dhe grupi Kontrast. Qka me ndutë kërë mërët këtë qmima e pretët?
Po, për çmim, isha shumë i gëzuar, kështu që gjej rastin edhe me falenderu televizionin Ziko për këtë çmim, se vetë çmimi Ziko TV do me thonë shumë për neve, kur televizioni si Ziko ka vendosë me nadhon neve çmimin e tëne. Falenderit shumë ju. Na folni diçka për kongën, kush e ka bërë tekstin, muzikën, edhe nga ideja për me bashkëpunu me Besartin? Besartin e kem pasur shok, matrikur kem qene, Besarti është një soli artist shumë i talentum, që ka dëshmu vetëm, dhe më thonë, nësë kem qa folni ma shumë për to. Konga është realizu, dhe më thonë, muzikën e ka bërë Arber Gjikoli Big Bang, që për mu është një ndër ma talentumit që përket gjandrit hip-hop dhe rap R&B. Tekstin e kem shkru, do më thonë, unë në Leon Lula dhe Dorim Krasniqi, e kem shkru tekstin bashkë. Tema është emrin, bëtë fjallë për një vajzë cilë në shohem, për në epë sinjale, për nuk pedin që ka emrin, e udan? Êshtë një gjarë mjaftë interesantë, ma mërmendja. Së shpejt e bëtë edhe realizimin videoklipit në produksionin këne, që ma mërmendja ka me qenë një projekt kogja i madhë edhe e vlerëson një vetë masane që shkëm e dollë. Okej, okay, falimderit shumë që keni gjithë kohë për neve, edhe urime dhe sukcese. Falimderit shumë. Jemi këtu edhe me mbëlsiren e festivalit, e cila edhe mërçmimin e partë të festivalit Qelsi Muzikor 2009 të natës me muzikë moderne. Mirsa Kërçeli! Mirse erdhe. Falimderit, mirse u gjej, falimderit për çmimin, me të vërtit se kom pritë dhe normal, ju me emocionu. Sa ka zgjatë puna për kongër me cilën ke marrë pjesë, kush e ka bo muzikën, tekstin? Tekstin e ka bo Granit Gashi, orkestrimin, komponimin e ka bo e Kuran Krasniqi. Mbrenda dy dite u kry konga, me pomenoj edhe e kanë kry montajën e kongës edhe krejt mbrenda dy dite. Aja ka vlejt ajo punë? Po, ma mërmendja që po, masi që unë vlerësut, ma mërmendja që po dhe po shijet vendi parë nëse që e kom meritu. Normal. Tash, ma mire vlerësoni ju dhe i falendroj dhe jurien që më kam vlerësu, prapë ja lo adhuruzve të mi me më vlerësu. Okej, okay, Mirës, që ka me ndove kur ta përmena aunin që Mirës a Kërçeli venin e parë? Me të vërtet, jëmë konë të bisedu me Gresën edhe nuk e kom pritë, veç ma bëshin, ajde Mirës në skenë, nuk disham se po dalë në skenë. E kur, prapë kur dola në skenë tani e kuptova për çka. Okej, okay, Mirës, faleminderit shumë që ke gjetë kohë për neve, urime dhe sukseset ma të tjashme, konga shumë e mirë edhe u vlerësu me çmimin e parë. Faleminderit shumë, faleminderit edhe prej juve, prej televizionit, prej të gjithëve faleminderit. Edhe diçka du me vetë, a ja ka vlejtë që ke marrë pjesë në këtë festival? Tash nuk banu në ndoshta dhe pak mu lavdru se ke marrë vendin e parë, a merë mendja që po. To the beat, y'all. The body rock, y'all. The legs rock, y'all.